Ajo është padyshim një nga rrugët më të rëndësishme lidhse në vend dhe prekosh ka vuajtur nga gjendja e rënduar. Autoriteti rrugor shqiptar njoftoi se ka nisur të martën rehabilitohet asfalti në rrugën Tiranë-Durrës. Në kuadër të zbatimit të kontratës së mirëmbajtjes ditën e marrë do të fillojë rehabilitimi i shtresave asfaltike të aksit rrugor Tiranë-Durrës. Procesi i punës do të fillojë nga sukthi në drejtim të Tiranës. Do të punohet me një rënkorsi, përkohësisht të bllokuar për një gjatësi prej 500 metra, sipas skemave të miratuara të menaxhimit të rrugëve në bashkëpunim me policinë rrugore, tha ARSH. Njëra korsi lëvizje do të jetë e lirë për drejtuesit e mjeteve dhe tjetra do të jetë përkohësisht e bllokuar me gjatësi 500 metra me përfundimin e punës në këtë gjatësi bllokimi do të spostohet në 500 metra të tjerë për vijimin e punës. Me qëllim shmangjen e aksidenteve, ulëzojmë drejtuesit e mjeteve të zbatojnë sinjalistikën rrugore të vendosur në objekt, kërkojmë mirëkuptimin e përdoruesve të rrugës dhe drejtuesve të mjeteve për këtë ndërhyrje që do të kryhet për imetije ARSH.